me gjithë këto vetura me këto ngjyra kaq të mira, kaq të bukura? Ky është modeli 308, ngjyrën e ka tepër speciale. Gjithashtu është edhe veturë speciale se ofrohet me katër lloje të motorëve. Është 1.2 mild hybrid, 1.6 plug-in hybrid, edhe ofrohet në mënyrë naftës. Gjithashtu jemi një prej kompanive të fundit që ofrojmë motorin diesel në flot. Është motor tepër ekonomik, sidomos për ata që kanë qef me kursy në punë të naftës. Kështu që Okej, mirë shumë. Me qenë se po i cek kerret hibrid, dhe do me thonë krejt veturat që ju i keni janë hibrid. Tash tregom pse po i blejnë njerëz kerret hibrid? A veç që janë ma ekonomika, që janë bo këgja enë, u bo si trendi qysh? Shumica e njerëzve tash të janë të dashur me ikë prej dieselit, kështu që ka hyrë edhe si në trend pak që kjo lloji i hibridit, po është edhe motor ekonomik, është motor i qëndrueshëm, s'ke me pas probleme me to kur edhe shkaku i garancionit, shkaku që tash jemi të i ofru veturat 5 vite ose 100.000 km, Perfekt, do me thonë garancion për 5 5 vite vite. ose 100.000 km. Po. Mirë shumë. E 308 po ka kërkesa ma shumë prej qikave, prej djemve? 308 që është si dy anshëm, është do me thonë për dy gjinit, po ka kërkesa për të dyja. Prej të dyjave. Edhe një model tjetër që po ashtu e ka ngjyrën shumë të veçantë, dhe më po më pëlqen e po du me u ndalë edhe te ky, plus ka me ofertë speciale. Ky është 3008, 3008. është SUV. Modeli i tina është SUV-a më i madh që e kemi në shitje. Këto e kemi në ofertë speciale prej 37.000, është në 30.000 euro zbritje. Është paketa e mesme, është veturë fenomenale, sidomos për rrugë gjata, ka hapësinë tepër të madhe, bagazh është tepër i madh. Edhe koka i përshtatshëm tamam për familje. Po. Shkon Mujna edhe ky po edhe mrena me në qoftë se doni. Garancion 5 vjeçar. Me garancion 5 vjeçar ose 100.000 km. Pamjet vetë se i pam, e unë nuk po du Aldin me të marrë kohë ma shumë, po du me të lonë qetë në orarin e punës, po diçka që po du me bo është me ta marrë qëtë 408 në me testu në rrugë. E liri, mundesh me vazhdu me të ku dush. Faleminderit shumë. Hala mirë.